Më shumë se 5.000 persona të deklaruar të fajshëm nga gjykatat e vendit gjatë 2 viteve të fundit i kanë shpëtuar qelive të burgut. Ata janë nënshtruar dënimeve penale alternative, shlyerja të cilave mbikëqyret nga zyrat e shërbimit të provës. Referuar të dhënave zyrtare, numri i dënimeve alternative ka një tendencë rritjeje nga muaji në muaj. Referuar raportit të fundit të Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimit të Provës rezulton se gjatë muajit tetor 2017 në shërbim prove në gjithë vendin kanë qenë plot 6.245 persona. Kjo shifër është paraprirë nga një total prej 5.827 persona në muajin gusht dhe gati 6.000 në muajin shtator. Për sa i përket llojit të dënimeve, më i hasur është ai i pezullimit të ekzekutimit të dënimit me burg. Në shkallë zbritëse, i dyti në radhë është puna në interes të publikut dhe më pas liria me kusht dhe qëndrimi në shtëpi. Referuar ndarjes gjeografike të ngarkesës, rezulton se peshën më të madhe nga 22 zyrat vendore të shërbimit të provës e ka ajo e Tiranës. Mëtej, ajo ndiqet nga Durrësi dhe nga Shkodra. Ndërsa zyra më me pak ngarkesë është ajo e Përmetit me 26 vetë në mbikëqyrje. Autoritetet e shërbimit të provës nënvizojnë si problematik të punës adresat e pasakta nga gjykata dhe prokuroritë. Sipas tyre, kjo sjell vështirësi deri në pamundësi të njoftimit të të dënuarit për të paraqitur pranë zyrave vendore të shërbimit të provës.